kur flasim për letërsinë botërore në përgjithësi, nuk kemi si të kalojmë dhe të mos përmendim letërsinë italiane. E letërsia italiane për lexuesit shqiptar duket të jetë një letërsi që kërkohet dhe pëlqehet shumë. Te pjesa e autorëve italian kemi padyshim Fabio Volo. Fabio Volo është një shkrimtar që para se të fillante karrierën e tij si një i tillë, ai tregoi suksese të mëdha në fushën e kinematografisë, në atë të televizionit dhe mediave në përgjithësi. E sot do të flasim për librin e tij që titullohet Rruga për në shtëpi. Shumicën e rasteve në jetë përballemi me dy lloje të personave. Me persona që marrin vendime shumë shpejt dhe me persona që e kanë shumë të vështirë të zgjedhin për diçka. Markoja dhe Andrea janë dy vëllezër e njëkohësisht janë personazhet kryesore të librit Rruga për në shtëpi. Markoja është një tep që asnjëherë në jetën e tij nuk ka arritur të marrë një vendim të duhur ose një vendim të shpejt. Ai jeton me mënyrën e të menduarit se po bëre një zgjedhje, do të humbasë shumë të tjera. E në anën tjetër, Andrea është totalisht e kundërta e tij. Andrea është një person stabil, një person me plan dhe që gjithë jetën e tij supozohet të ketë bërë zgjedhjet e duhura. Zgjedhjet në jetë mund të jenë të vështira varësisht prej rastit dhe momenteve të cilat ne i përjetojmë. Mirë po, kur bie fjala edhe tek ana sentimentale dhe pjesa e dashurisë, Markoja nuk ka arritur ende të vendosë. E në anën tjetër, Andrea ka vendosur dhe është martuar më njëherë me bashkëshortën e tij Danielën, që edhe njëherë vërtetën një pikë shumë të ndryshme midis dy vëllezërve që kemi personazhe kryesore të librit. Ngjarjet do të zhvillohen brenda librit dhe të dy personazhet tona kryesore do të gjenden përballë situatave në të cilat duhet të marrin vendime. Vendime që mbase do të ndryshojnë komplet jetën e tyre. Po përpas kësaj pjese, ne do të shohim edhe dy vëllezër. Dy vëllezër që do të flasin për dashurinë e familjes. Dy vëllezër që do të përballen me sekrete dhe gjëra të fshehura në familjen e tyre, të cilat kanë qenë prezente për një kohë shumë të gjatë. Rruga për në shtëpi është një libër që do të na sfidoj me raste, e me raste të tjera do të na emocionoj pa fund. Po më e bukur është se do të na flas për dashurinë brenda familjes dhe do të mund të shohim në fakt se sa jemi të gatshëm të sakrifikojmë për të dashurit tonë dhe të jemi të gatshëm të ndryshojmë jetën tonë për një të ardhme më të mirë.